Me celular në duar jashtë korsive të dedikuara dhe papritur që të ndizet drita jeshile, lëvizet me biçikletë në kryeqytet. Të shkujdesur në korsitë e biçikletave dhe pa kaskën mbrojtëse, qarkullojnë edhe qytetarët që përdorin motorët. Vetëm në 6 mujorin e parë të këtij viti, sipas dhënave të policisë së shtetit, motociklistët janë përfshirë në 91 aksidente, nga të cilat 2 persona kanë humbur jetën, 13 kanë mbetur të plagosur rënd dhe 86 të tjerë të plagosur lehtë. Ndërsa ciklistët janë përfshirë në 39 aksidente, ku një ka humbur jetën, 4 janë plagosur rënd dhe 36 janë plagosur lehtë. Në vlerësimin dhe analizat e aksidenteve rrugore rezultojnë që të dyja kategoritë janë shkelës permanent të rregullave qarkullimit dhe sigurisht tregojnë pakujdesi dhe vetbesim të epruar gjatë gjithë kohës. Dhe jo më kot janë edhe kategoria më përfshirë dhe më dëmtuar nga aksidentet rrugore. Eksperti i sigurisë rrugore Islam Qibini thotë se motoristët janë më të përfshirë në aksidentet rrugore, pasi shpesh bëjnë parakalime të gabuara, shoqëruar me mospërdorimin e kaskave mbrojtëse. Drejtuesi i motocikletës duhet të ketë kaskë mbrojtëse, jo vetëm drejtuesi i motocikletës, por edhe pasagjeri doon që ai mund të marrë nga mbrojtësi. Duhet të qarkullojnë në krahun e djathtë, nuk duhet të bëjmë parakalime të tilla se nëse një drejtues motori nuk ka një uri bazë për të qarkulluar në rrugë, ai është një burim rreziku potencial për gjithë përdorues të tjerë të rrugës. Segmentet më problematike për mjetet me pedale janë rruga e Kavajës, rruga e Dibrës, zona e pallatit me Shigjeta, rruga Dritan Hoxha, si dhe unaza e mesme në të gjithë gjatësinë e saj. Ngjarjet me biçikleta na ndodhin më së shumti aty ku ka dhe korsitë dedikuara për biçikleta dhe kjo është për të ardhur keq. Për 6 mujorin e parë Tirana mund të ketë rreth 8000 disa masa sa i përket kaskave mbrojtëse dhe më shumë se 200 masa për mjetet me pedale ose ciklistët. Eksperti i sigurisë rrugore ngre shqetësimin e mosregjistrimit të mjeteve me kubik të vogël, motoreve elektrik, patinave dhe skuterave, pasi sipas tij vitet e fundit janë bërë problem për aksidentet në rrugë. Deri tani janë jashtë kontrollit të policisë rrugore, të cilat nuk kanë bazën ligjore për të marrë një masë administrative ndaj këtyre kundravajzave. Drejtoria e përgjithshme e transportit duhet të shikojë legislacionin me qëllim që këto motora të jenë minimalisht të regjistruar dhe të ketë një simbol të caktuar që ky mjet të dallohet nga policia rrugore dhe nga qytetarët.